Mëngjesi gjithve, falinderit për prezencën, nderuar gazetar, pra ashtu si që njoftuat edhe nga kolega ime sa i përket rendit të ditës së mbledhjes së ardhshme të në seancën së ardhshme të kryesit të parlamentit të Kosovës. Në këtë seancë do të jetë një pikë jashtëzakonisht e rëndësishme që është sponsorizuar nga Partia Demokratike, pra projekt ligji për tatimin mbi lirën e shtuar. Kjo është një reformë substanciale e cila kishte filluar më herët edhe nga ish-ministri Bedri Honza, i cili njëkohësisht në kohën kur ishte nënkryetari i kuvendit ka nisë këtë iniciativë parlamentare, edhe pse tashmë ai mban një pozicion tjetër, pra si kryetar i një komune shumë të rëndësishme siç është Mitrovica. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka vazhduar këtë iniciativë dhe në mbledhjen e ardhshme do të jetë për diskutim dhe besoj që do të votohet nga gjithë deputetët e kuvendit të Kosovës. Pra kjo iniciativë, ky projekt ligj, i cili si që thashe dhe me heret, bën një reform substanciale sa i përket mbledhjes së TVSH-s, është në interes të bizneseve, ka qenë një kërkesë e kamërshme bizneseve, që TVSH-ja të mblidhet brenda vendit, pra jo thjesht në kufit, dhe të ketë disa norma e cila e lehtëson funksionimin e biznesit, pra nuk është nuk do të jetë barra rënd për bizneset, e kështu me radhë, dhe unë besoj që do të gjejmë mbështetjen edhe te grupet tjera parlamentare, sepse ju dini ne si opozitë nuk i kemi numrat që të kalojmë një iniciativë të tillë, mirë po ashtu siç kemi përkrahur ne shumë iniciativa të rëndësishme, pra që kanë të bëjnë me çështje të ndryshme që janë proceduar nga qeveria, besoj që do të kemi ne kuptimin që një iniciativë të tillë të përkrahet edhe nga qeveria, nga deputetët e majorancës në këtë rast nga vetvendosja. Sa i përket kësaj çështje, unë besoj që debati i parë sa i përket energjisë, ju e dini që në atë kohë kishim debatuar ende pa filluar, pra pa u marrë vendimi nga zëreja për rritjen e tarifave. Kemi diskutuar në atë kohë dhe kemi kërkuar në atë rezolutë që rritja e çmimeve mos të ndodhë. Dhe no, më vonë ka ndodhur pra rritja e çmimeve dhe pasi që ka ndodhur rritja e çmimeve me vendim të zëres, ne kemi thirrë një seancë të jashtëzakonshme si grupe parlamentare të opozitës dhe ato kemi një pikë e cila kërkon pra kthimin në pikën 0 dhe ky vendim i zëres të anulohet. Padyshim që si grupe parlamentare të opozitës në veçanti si sponsorizues të kësaj rezolute, pra si grup parlamentar i Partisë Demokratike, do të insistojmë në çdo kusht, në çdo rrethon që kjo rezolutë të miratohet dhe rrjedhimisht pas kësaj të ndodhë edhe vendimi i arshëm i zërejës i cili do të anulën të këtë vendim që është jashtëzakonisht dëmshëm. Ju ishin i reagime dhe gjithë qytetarëve të Republikës në anën bon vendit, pra kjo rritje e çmimeve, sidomos energjisë elektrike, po e rëndon jetën jashtëzakonisht shumë në vend dhe unë besoj që nesër gjitha grupet parlamentare, në veçanti në këtë rast të opozitës, do ta kenë rastin më të dëshmuar që qëndrojnë për krah qytetarëve në këtë periudhë të vështirë. Ju e shihni që çdo produkt esencial ose çdo produkt më mirë themi, pavarësisht atyre që na duan për nevojat e përditshme apo atyre që vinë më shumë në pjesën e luksit, ta themi, ka pasur rritje. Pra në anën tjetër edhe shtrejtimi i rreth 100% i energjisë elektrike e bën të papërballueshme koston e jetesës mujore me pogat të cilat i morën qytetarët e Republikës Kosovës. Pra jeta në Kosovë po bëhet e papërballueshme dhe kjo është një arsye e fuqishme e cila qeveria duhet të ketë një angazhim shumë të madh në këtë drejtim dhe ky vendim pra mos kalë dhe gjinden forma të tjera të cilat nuk do ta rëndonin ka shumë jetën e qytetarëve në vendin tonë. Kodi civil është një dokument në cilën është punuar jashtëzakonisht shumë gjatë. Pra kanë qenë tre ministra të Partisë Demokratike të cilët si ministra drejtësisë kemi punuar në këtë dokument. Madje kemi nxjerrë edhe një projekt nga Bashkimi Evropian që ka qenë diku rreth 3.5 ose 4 milionë euro me fondet e IPAS të cilët kanë paguar ekspert që të punojnë në këtë dokument. Mund të themi që shumë çështje civile në Republikën e Kosovës edhe kësaj dite rregullohen me legjislacionin e ish-Jugosllavisë. Unë mendoj që ky është një prej
Ky është dokumenti më i rëndësishëm që rregullon çështjet civile në Republikën e Kosovës mbas kushtetutës së Republikës Kosovës. Pra, një dokument i tillë, kaq i rëndësishëm, që është punuar rreth 5 vite, 4 vite, 5 vite në tërë, duke përfshirë tri qeveri radhës, pra, kohën e profesorit Kuqi, pastaj zonës Hoxha, dhe timin si ishë ministër i drejtësisë, është bërë një punë e jashtëzakonshme. Dhe gjithë kjo punë një fulminoze, është bërë pra gjatë kësoj periudhe. Ndërso saj për këtë çështje që ju e ngritët, mendoj që edhe në Kodin Civil ka mbetur që kjo çështje të rregullohet me një listë të veçantë, dhe unë besoj që ai do të jetë një debat tjetër parlamentar, në rast se pra do të votohet apo jo. Pra kjo çështje nuk është se po rregullohet nesër me Kodin Civil, dhe unë besoj që edhe si shoqëri, edhe si përfaqësues të qytetarëve të Republikës së Kosovës në këtë institucion mjaft të rëndësishëm, duhet jemi të vetëdijshëm për rëndësinë e këtij dokumenti. Pra, ky është një dokument që thash edhe një herë largon prej rendit ditës një pjesë të legjislacionit i cili zbatohet edhe së tek kësaj dite, pra që ka mbetë nga ish Jugosllavia në mungesë të legjislacionit tonë. Prandaj kjo është rëndësishme që fusha civile në Republikën e Kosovës të rregullohet një herë mirë, një herë përgjithmonë. Gjithmonë do të ketë nevoja edhe për amandamentime shtesë në të ardhmen, nevoja të ndryshme, mirë po, ajo që është e rëndësishme, po e vendosim një bazë shumë të rëndësishme me këtë projekt kod, i cili së shpejti do të shëmbrohet në kod. Po shihet se mundshme një marrëveshje para zgjedhjeve në Serbi që zyrtarë të BE-s besuan të mirë besimin, ndërkohë në Kosovë po thuhet që një marrëveshje për mos sulmim të njëra tjetrës. Sa është në veshje? Dëgjoj, ajo që kemi po nga kjo qeveri tash një vit, prej kur janë më zgjedhur në raport me dialogun, kanë qenë jashtëzakonisht jo transparent. Ju e kujtohet sa kanë qenë opozit, lëvizja dhe vendosje, kanë insistu dhe është miratu një rezolut e cila i ka kërku kërën ministrit e Republikës Kosovës që të raportoj në bazë zëtë afimit. Ndërso sot, kur janë pushtet, raportimet i kemi pasë vetëm kur kemi kërku ne, jo kur ka ndohë të afimit. Pra ndaj, para se diskutuat një qështje tjilë, menoj që dhe duhe diskutuat në parlamentin e Kosovës, dhe duhe diskutuat me shëshrinë civile, me aktet të rëndësishëm politik, në mënyrë që t'jep se cila pol kontributin e sot. Dialogën me Serbi nuk duhet t'ashojmë se një agendë për përplasit tona politike ditore, mirë po, qeveria Republikës Kosovës është bjarë zakonisht shumë jo transparente në këtë proces, dhe sot, si ne si deputet, ashtu edhe qytetarët shumë pak dinë realisht për angazhimit e qeverisë në këtë drejtje. Pra ndaj, po e thamë edhe njëherë, unë sot nuk mund të flasë për draftin e mundshëm të një marrëveshje i cili nuk i kemi po, dhe do të shohim në të ardhmen në rast se do të ndalen dokumente me deputetët e Kuvendit të Kosovës, pra qeveria, para se të ndodhin takime të tilla. Ne edhe ashtu i bie që ditën e ajnë të diskutojmë pra rreth agjendës së qeverisë në këtë proces të dialogut, dhe ajo që është më shqetësuesja është jo transparenca e këtyre zyrtarëve qeveritarë në raport me këtë proces. Pra, po ka zhvillime, po ka ide, dhe besa po ka dhe veprime, të cilat nuk po i shohim që po shkojnë në favorin e Republikës Kosovës. Siç ka qenë puna të orgave, ku sot Republika Serbisë rëshën të orga për 4 shtete në veritë Kosovës, pro ta provuar nga qeveria ju, anën tjetër, si që është edhe mendimi zërejes, i kundërleqëm për mësë përfshirin e 4 komunave në tarifat e qmime dhe kumbit e qmimet, pro ne nuk e dim se cili dhe tjetë hapi radhës që qeveria dhe ta trajtoj në dryshe pikërish dërim qështë trajtoj në dy qështë. Në njërën me marveshën me Serbinë dhe në tjetërën sa i përket në gëllitjes e shmimit të energjisë elektrike. Pra, ne përshojmë një shasje ndryshe të qeverisë e Republikës Kosovës ndaj veriu. Po, ajo që është më shqetësuesja, pra, është pikërisht jo transparenca dhe befasia që po e kemi me këto vendime. Unë nuk du të paraqyrojmë se çka mund do në të ardhmen, po flasë me atë që ka përshojmë sërë, me marveshët të zlatin arrisa. Qështë të tjera?
Andi